Dy shtetas të moshave 61 dhe 47 vjeç që janë arrestuar nga policia. Blut njoftojnë se 61 vjeçari banues të fshatin Grish u kap duke drejtuar motomjetin pa leje drejtimi, ndërsa 47 vjeçari banues në Shkodër u kap duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Komisariati i policisë Shkodër referoi materialin në prokurori ku filloi procedimin në gjendje të lirë. Për shtetasin iniciale AK banues të fshatin Gajtan i Sipërm, pasi nga kontrollet dhe verifikimet e kryera në bashkëpunim me shërbimet e OSHE-s, u konstatua se në banesë kishte lidhje të paligjshme të energjisë elektrike. Stacioni policisë Velipoj referoi materialet shtesë në prokurori, ku nisi procedimi penal për shtetasin iniciale EP 39 vjeç banues të Shkodër, pasi ka bërë kallëzim një 24 vjeçar se ky shtetas e ka goditur me grusht në fytyrë për motive të dobta. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm në Shkodër për veprime të mëtejshme.